Miqtë e Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, në këtë që është takimi i parë i javës. Urojt keni kaluar një fundjavë sa më të bukur, edhe java mund të jetë plot emocione, sepse janë të shumta edhe aktivitetet kulturore të parashikuara. E tillë është edhe Nata Europiane, një koncert i cili është organizuar nga dy personalitete të shquar të operës, siç është Kastriot Tusha dhe Josif Gjipali. Media partner është Vision Plus dhe ju do të keni mundësi ta ndiqni, por patjetër që në pjesën e parë ne do të kemi dy protagonistët në studio për të ndarë disa prej detajeve të kësaj nate, e cila do të mbahet të mërkurën. I gjithë emisionit në sot me në fakt është konceptuar që të ndalet tek artin, ne do të jemi në pjesën e fundit me Enalda Gjonin, e cila është flautista, ajo do të ndaj sot në studion ton pikërisht pasionin që ka për këtë instrument të veçantë, por edhe jetën personale. Patjetër bashkëshorti i saj është një emër i njohur në muzikë, ai është i përqendruar në një tjetër instrument, siç është klarineta. Ditën e sotme ne do ta njohim pak më shumë si personazh. Dua që para se të nisim bisedën me Kastriotin dhe Josifin, që siç e thash i kemi në studio, të ndjekim një promo pikërisht të Natës Europiane. Josif Gjipali, Kastriot Tusha, në Natë Europiane, një udhëtim muzikor me pjesëmarrjen e Sabri Fejzullahu, Vikena Kamenica, Ardita Meni, Ardian Trebicka dhe Zeqir Sulkuqi. Kjo është edhe promoja që patëm mundësinë të ndjekim nga Nata Europiane, e cila do të mbahet të mërkurën. Ne kemi ditën e sot me dy protagonistët që kanë organizuar në fakt natë, e cila pritet të jetë e magjishme. Ditën e sotme është me mua në vizionin e pasdites Kastriot Tushi, mjeshtër i madh tenor, mirë se vjen kënaqësi. Mirë se ju gjetëm. Po ashtu edhe Josif Gjipali, në fakt është një nga zërat më të shquar që ne kemi në opera, jo vetëm në vendin ton, por edhe në arenën ndërkombëtare, mjeshtër i madh, mirë se vini, kënaqësi shumë e madhe. Kënaqësia është e jona. Patjetër që të kemi një shfaqje të tillë është një kënaqësi e dyfisht, sepse Nata Europiane pritet të jetë një koncert i magjishëm. Unë dua që ta nisim fillimisht se si lindi ideja për të bërë një natë të tillë. Ideja ishte në varësi të kohës që ka të lirë tenori jonë i mrekullueshëm që po na nderon në gjithë skenat prestigjioze të botës me repertorin e vërtet të tenorave që kanë edhe kashen e paguar më të mirën. Dhe ata që janë opera baze, ato e din që vlerat e të madhit Josif Gjipali duhet krenohet jo vetëm Shqiptaria, pa dallim, por krenohet edhe Italia, sepse mundohet nga emri Giuseppe, që i thrasin Josifit, krenohen dhe ato. Kështu që është si figure madhe, si figura e Skënderbeut, të thënë, o e kemi ne, po e kemi, po faktikisht e kemi profesor në departamentin e kantos. Dhe duke qenë se Josifi si një pedagog i mrekullueshëm dhe që kemi këtë periudhë këtu, thamë pse mos ta bëjmë një koncert të bukur dhe tituluam Natë Europiane, sepse repertori është i tillë që është përzgjedhur nga vendet kryesore të Evropës, Gjermania, Franca, Italia, repertor normal shqiptar, dhe e menduam ta bëjmë me datën 31 në Hotel Rogner në ora 8. Mendojmë që koha do të na mbajmë që ta mbajmë për jashtë. Është një staf artistësh shumë i përzgjedhur me shumë delikatesë dhe në bazë të repertorit. Është i madhi Josif, jam unë, është Ardita Meni, është këngëtarja e mrekullueshme mezzosoprane Vikena Kamenica. Vjen enkas i ftuar nga ne i madhi Sabri Fejzullahu. Dhe kemi një formacion orkestral që është i veçantë. Gjithashtu drejtori artistik është Josif Gjipali, kemi violinistin, mjeshtrin e madh Zeqir Sulkuqi. Pra është një grup artistash, që si të mos harrojmë tjetër kush? Adrian Trebicken. Kemi Adrian Trebicken që është një zë i ëmbël, që është mjaft i dashur. E thashë jo më po të parashikohet të jetë një koncert magjik. Edhe një mbrëmje them që do të jetë shumë e veçantë. Është përzgjedhur, punuar bukur nga edhe nxjerrur materialet nga kompozitori Josialt Xhani, që është vërtet një djalë i talentuar,
Të shpresoj ta kemi dhe pedagog pranë Universitetit të Arteve, dhe shpresojmë që publiku ta pëlqej, Josif. Ky është bashkëpunimi i dytë, në mos gaboj, që keni bërë për të sjellë një koncert të tillë, por si ndihesh në këtë moment, si që po sjell Natën Europiane në Shqipëri me këto emra që patjetër janë emra shumë të rëndësishëm në vendin ton, por ti, siç edhe vendosi të kishte një theksë edhe vetë Kastrioti, je një nga zërat që ne vazhdojmë të krenohemi jo vetëm në Shqipëri, por edhe arenën ndërkombëtare, sa do të kërkojnë që t'ju rrëmbejnë dhe ndoshta edhe Italia të shfrytëzoj emrin tuaj, patjetër që është kënaqësi për ne t'ju kemi në Shqipëri. Ne në vazhdim e bashkëpunimeve që kemi bërë bashkë me Kastriotin, këtë radhë munduam nga vetë, do me thënë dhe vetë titullin Natë Europiane, jemi munduar që të lëvrojmë muzik nga të gjitha gjuhët të themi më të raura në repertorin muzikor evropian. Do të ketë këngë greke, italiane, franceze, spanjolle, gjermane, austriake. Repertori është shumë i larmishëm, i zgjedhur me shumë kujdes, është shumë i bukur që t'i afrohet shumë publikut dhe gustove të ti. Shpresojmë që ta mirë presin edhe të shkojmë më së miri. Nga një si frymëzimi, për cilë një ndërthurje të tillë, që besoj është pak e vështirë, të bësh bashkë muzikë nga vendet të ndryshme? Po thjesht, jeta artistit kështu është me gjetje. Dhe është një periudhë pak e bukur, por prej kohës, që di maj nuk kam mbajtur shumë, dhe shpresojmë që këtë aktivitet ta do të jemi me datën 17 në Gjakov, dhe shpresojmë që gjatë periudhës verës mundet ta kemi në, do më ti bëjmë në disa qytete bregdetare. Shpresojmë gjithmonë duke pasur mbështetjen. Duhet falenderoj shumë Bashkinë e Tiranës, sepse vërtet është vetmja që na ka mbështetur në këtë rast, nuk kemi sponsor të tjerë, me mundësitë veta, sepse edhe zgjedhjet kanë qenë, ne duhet jemi realistë, sepse normal që ka shpenzime, por për vlerat që kanë artistët dhe tash, ndoshta duhet i çik më shumë. Falenderojmë gjithmonë, ne në krah kemi pas dhe Ministrinë e Kulturës, por që këtë herë nuk aplikuam, sepse patëm mbështetjen vetëm nga bashkia. Mirë, megjithatë duket një projekt mjaft impenjativ. Me gjithë emrat që publiku e ka pritur, nuk është një numër i madh, si me thënë, sepse jemi në bazë të vendit, por ato persona që janë 300, 400, domethënë që vijnë, janë të interesuar dhe shumica janë dhe trup diplomatik që vinë duke në varësi të mbrëmjes të emrave të artistëve. Shpresoj që të kalohet bukur. Sa kohë ka që po përgatitet si projekt? Projekti ka, kemi të paktën 2-3 muaj që e kemi patë në mëndje, jemi marë gjatë kësaj kohë, kemi rrahur mendime për zgjedhjen e repertorit, të heqim këtë se ndoshta është më e spikatur në repertorin gjerman, ka qenë një punë shumë e gjatë. Dhe do të finalizohet të mërkurën, sikurse e tham, jam e sigurt që të gjithë mezi po e presin. Vision Plus është dhe media partner, kështu që do të ketë një mundësi edhe për ta ndjekur si koncert. Këto janë detajet e para që ne po japim, por sigurisht është e pamundur që të përmendim. Unë dua të bëj një kompliment të dashur për televizionin Vision Plus, i cili ruan një standard dhe di që ajo shtresa gri Vision Plusin e shef dhe nuk, si me thënë, gjen vetën të pa nëmbrëfsuar dhe televizionet të tjera, nuk e diskutojmë, sepse pa mediat normal që ne nuk justifikohemi do të puna jonë, nuk del. Por Vision Plusin, me thënë drejten, e kemi pasur gjithmonë mbështetje dhe në këto aktivitete që janë i qik elitare, jo shumë për masën e madhe, që tu e ditë që si pak, si me thënë, është bërë, kjo muzika është bërë pak e lakushme, por për atë brezin grit dihet që zëri Josifit nuk konvertohet ose i Kastriotit tek pjesa që ndoshta nuk e kanë në gustën e vetë, edhe kështu që vizionin vërtet e kemi shumë për zemë. Si vajzë shtëpis, po ju them unë faleminderit, pa tjetër që është kënaqësi e Vision Plus që të ketë emra të shquar, si kurse jeni ju, dy mjeshtra të mëdhenj që njerëzit i duan pa tjetër në koncerte të tila. Si që thash, nuk është bashkëpunimi i parë. Shpeshherë emra tua janë gjitur edhe në skenat të tjera, koncerte të tjera, që janë një pritur nga publiku. Kemi pasur aktivitete në Gjermani, në Itali, në Bolzano, normal me repertor pak të ndërturur, me arje, me romanca, me kanconeta, me repertorin e romancën shqiptare e tjerë, me kompozitor shqiptar. Dhe thash, është shansi madhë që kemi një Josif
ne në departamentin e Kantos, por edhe Shqiptaria. Edhe shqyqyr që është djaliri, edhe me zërin është... Me gjitha të koncertin e bëjmë të gjithë bashkë. Është normal. Mirë, në fakt që në nisje Kastrioti donte që ta vendoste theksin tek Josif Gjipali, dhe që në nisje donte me patjetër që ne ti përmendim të gjitha këto karakteristika që janë të paevitueshme dhe që publiku i njeh shumë mirë tek një tenor dhe një mjeshtër i madh siç është Josifi. Unë dua që ndalemi pak sepse siç e tha edhe Kastrioti, angazhimet e shumta nuk janë të lehta edhe për të ardhur në Shqipëri për të cilën një koncert të tillë. Si ndihesh që je rikthyer dhe që do të kthesh me një koncert të tillë siç është Nata Europiane? Nuk është bashkëpunimi i parë, të themi që unë bëj me Kastriotin dhe që punojmë, të themi, në trevat shqiptare, është i disati që ne bëjmë. Dhe tashmë për mua është kryer në një kënaqësi, pasi ne kemi kohë që e kemi gjetur gjuhën shumë mirë me njëri tjetrin, na përputhen, të themi, idet, shijet, dhe deri tani bashkëpunimet kanë qenë gjithmonë shumë të frytshme. Kështu që është kënaqësi sa herë që vi për të punuar me të. Ja, duhet të ndalem pak të kjo, se si ka nisur kjo marrëdhënie kaq e ngushtë e juaja për të bashkëpunuar dhe për të sjellë tek publiku gjëra kaq të bukura? Si mosh, tani duhet me të rëgu, unë me 14 prill musha 60 vjeç, kështu që bëra një koncert bukur në qytetin tim. Si me thanë, këti aktiviteti për të vazhduar këtë vit që vërtet e kemi jubilare kështu. Dhe shansi matje dhe Josifi është i lirë dhe kjo mbrëmje shtyllat jemi në të dy. Këndojmë duete bashkë, solo, janë ca këngë materiale shumë specifik të repertorit që në rrinë zërit tenorit. Ndërsa, po të rikthejmë pak në kohë, unë gati 10 vjet kam qenë solist pranë teatrit opera. Sambarova emrimin në 1988, emrojmë solist pranë teatrit opera. Dhe atëherë jo premierat me Invën, me këto, kam pas shansin e madh që të kem profesorin tim të mrekullueshëm, artistin e popullit Gagjo Çako, Ramis Kovaçin, edhe kam kënduar Arlekinin tek opera Paljaçi, ato fillimet e mia, pastaj Peshkatarët e Perlave, Mrikën, Traviatë, gjithë kësaj periudhe. Dhe Josifi normal më i vogël se unë ishte me Adrian Xhemën, Vinin, Shifshin, mirë po, tenorat janë natyra, dikur është lirik, dikush nuk ka kutët e bugrat. Po, nda edhe pyeta për mardhënje, no? Se duke që është mardhënje shumë e ngushtë. Edhe Adriani, do më kanë qenë zëra të formuar, do më kanë ardhur me një talent, dhe plus Josifi ka një përparësi, sepse ka dhe një shkollë tjetër të lartë, që është inxhinieri... Gjysëm, jo të inxhinieri elektrike. Që bësoj pak njërës e dinjës, dhe kështu që, po, një tenor i lindur. Do më thënë, profesionistët edhe vetë puna, karriera, gjithë. Disa në njërë më pysin, Kastriot, shumë fletë. Thash flasë për qarë ke nga tenorat, nga zërat. Thash me thënë drejtën për para toja, sepse i tani posë respektum njëri tjetrin tonët, pak të nun jam i qikë kështu, pak, si me thënë, i veçantë në përcaktim. Unë me zërin e Gaqës jam rritur, a i më ka dhën jetë, më ka drejtuar në këtë profesion, me ato vështirësit e kohës e me djetë. Pavarotin e kam pas si zëtë që ashtu dhe thoja Josif Gjipalin, se gusto është kjo punë. Mjë për shumë i zagojdojnë, o profë sa e ngrenate, sepse nuk ja din, shumë i ca këtu, a e din që nuk ja din kurikulumin Josifit, se qarë këndon, qëfar ka kënduar, këndon Puçin Verdë. Janë, si me thanë, dy kompozitorët që bota janë me gishta tenorët. Dhe profesionistët e vërtet duhet të flasin, si që mund të flasin për Invën, që ishte, si me thanë, ambasadorja e parë që doli, po flasin për Mysketën, po flasin për Sajmirin, flasin, po do me thanë, Josifi është në tjetër, kupton, pa në mlepsuar asnjë, ose kjo, vajza, si e ka kjo, Ermonella, dhe krenohemi me gjithë me kuptimin e mirë të fjalës, kuptoma Kastriotin, vërtet, janë zëra dhe duhet të krenohemi, por kemi Enkeleta Shkozën që e kënë digjuar, ja, shumë njësa nuk e ditë. Enkeleta Shkoza, unë kur kam qenë në Londër, duke kënduar me një grup me profesor Fehim Ibrahimin, më thojnë ajmiku që nga kishtë eftuar, thot, në Covent Garden, thot, kam parë, thot, dhe do të shkoj të shof me gjithë zonjën, do të shof bashkë me Akil Kocin, me profesorin,
do të shkojmë të shofim Enkeleda Shkozën. Enkeledën dhe unë që ashtu nuk e di, se janë të thjeshta. Ja nuk bën reklam për veten. Pa. Janë disa i koordinojnë të dy. Unë ky nuk jemi shumë të reklamës. Ky fare, ky është natyrë labi ky. Unë i them, dëgjoj, kur bën aktivitete, pritja një gazetari, një bilet, e të vi, si që kanë bërë shumica, djetërok, bënë punë e vetë. Ka natyra, pra ndaj, shumë veta, po Josifi, kishte gjithat, po i kishte background, po kishte këshu, pra nuk e din, po flasim, kuptoma ka seriodin, po flasim tani si nuk ka nevoj me... Me qëtash, puna është e dukshme, me zëri talent dhe dëgjë është... Që shansë i madhë që ne i kemi këto artist, që në skejnë shprejnë është mjaftë e janë vlera, vërtet që duan respektu. Dhe unë ju falenderoj shumë patjetër që jeni të dy sepse kjo është një formë edhe për publikun që di pak më shumë, edhe për emrat që përmenden. Por më shumë duhem vlerësu edhe shumë artistë që këtu punojnë me këtë stres, me këto rrogat që po fin duke u rritur normal, mos bëjmë ashtu, por që të punosh këtu, domethënë duhet t'i japësh vlerat se ky kuptoma Kastriotin, ky vend mbahet me ne. Tani Josifi, shpine ka këtu, gjitha këtu, është stabilizuar këtu, aktivitete shkon, vjene këtu. Edhe artistat e tjerë besoj, edhe Invam duket është këtu, stabilizuar e tjerë. Është knajsi, por shumë mirë ne krenohemi me gjitha ata që e fundit fare, po jo me megalomanit madhe. Kuptoma Kastriotin, pun atje, pun këtu. Pa. Absolutisht. Punon atje, ka shene ke për shpinë tate. I ke për atjetë, i me kuptoma, duhet jemi, kur vjen nga jashtë, zakonisht nuk duhet ketë megalomani që po u... Këtu ka pas pedagog që kanë marru në konservatorin Çajkovski me 10-ta. Këtu kanë ardhë nga Santa Cecilia. Do mënë, a i brez në atë periud. Pra, duhet me qeni qik ma të thjeshtë. Kupton? Na, ardhë ma me... Edhe knesin që ju kemi në skenat tona, sepse është shumë talente dhe emra si ju, pa tjetër, si kurse e thate, dhe vetë keni mundësin të prekni edhe skena shumë të mënda, por rikëthimi të këne është knesi edhe më e madhe. Ne kemi endë shumë për të folur, nga erdhe para një muaj, ishe në... Gjenova. Qa ka kënduar? Due Foscari. I Due Foscari, që është një nga veprat më të vështira. Edhe erdhi me thjeshtësi, me student, me gjithë, me... Nëse varet nga natyra e gjithë secilit. Unë gjithsesi ju falenderoj shumë, por duhet të flasim ende, jo vetëm për këtë raport kaq të bukur që ju keni, por edhe këto vlera që i shprehni nëpërmjet përmendjes edhe të emrave të tjerë, të cilët mund të jenë më të vegjël. Por do të flasim më njëherë pas publicitetit, kemi një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi.